Për shëndetje shikues të ndëruar, do të lidhemi tani drejt për drejt sërish me konventën e PDK-s. Ju lutëm delegat të ulen në vendet e tyre. Besoj që mediat janë vendos dhe tash kemi pikën e 13 propozimi për kandidat për kryetar parti. Brenda afatit për kandidim, grupi punus për përgatitjen e konventës ka pranuar një kandidaturë dhe kandidati është zotri Memli Krasni. Mirë dita të gjithëve. Nder dhe knatësi e veçojnë për mua që t'i ribashkohem familjes sime politike Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe tani, kam privilegjin e veçantë që të ftoj para jush, mikun tim të fëmirisë, njeriun me të cilin kam ndarë tani e 17 vite të njëjtën familje politike, ministrin, ish ministrin e guximshëm dhe dinamik, deputetin, njeriun që i dha shumë Partisë Demokratike të Kosovës në momentet më kritike, njeriun që bashkë me ne do të mbaj ritmin e Partisë Demokratike të Kosovës drejt fitoreve të reja, bashkëshortin e Melizës, babajin e mrekullueshëm të tre fëmijëve, Memli Krasniqin. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur dhe të respektuar delegat të konventës së 10 Partisë Demokratike të Kosovës, shumë të respektuar kolegë të kryesisë së punës. Sot jam këtu para jush, shumë i nderuar dhe falendërues për mundësinë që t'ju drejtuam dhe i ndërgjegjshëm për barrën e përgjegjësisë që kërkoj ta marr. Ndjej përgjegjësi dhe emocion të madh që ndroj këtu sot para shumë prej themeluesve të familjes sonë politike, kontributit qytetar e kombëtar i cilëve është vështirë i madhshëm. Ne ndjehemi edhe para gjithë juve që jeni bashkuar në periudha të ndryshme me partinë tonë, e sidomos para treja vëllëtrive që janë e tashmja dhe ardhmja e PDK-s. Kjo për çfarë jemi mbledhur në këtë sallë nuk ka qenë zgjedhje jona. Është imponim i asaj që ka ndodhur në nëntorin e kaluar kur dy liderve tanë padrejtësisht u ndalën aktivitetin politik. Por ne nuk u ndalëm dhe nuk do të ndalëm e asë njëherë dhe pse nuk është as pak e lehtë të trasohet tutje rruga e Hashim Thaçit dhe Kadri Veseli.
Një rrugë kjo që nisi kur ata ishin shumë të rinë në luftën për çlirimin e vendit, e të rinë themelimin dhe udhëheqjen e partisë tonë për ndërtimin e shtetit. Uadikët ndjenjë ndonëse nga pesha shumë herë më e vogël, se çfarë do të thotë të preokupohesh me politikën e vendit tënd, sepse në këtë moshë, sado që sfidat janë të mëdha, edhe motive është i madh. Kur në vitin 2004 ju bashkova Partisë Demokratike të Kosovës, unë isha 24 vjeç. Dy vjet më vonë mora besimin për të udhëhequr rininë demokratike dhe tutje gjithashtu më krijua mundësia më dha besimi për të marrë rol të rëndësishëm në shërbim të vendit, brenda partisë dhe institucioneve shtetërore. Kam pasur nderin dhe privilegjin e jetës time që të jem pjesë e fitoreve të mëdha të PDK-s, por edhe periudhave të vështira në qeverisje e në opozitë. Por ky moment nuk ka qenë asnjëherë ambicia ime që të dal para jush si kandidat për t'i prirë Partisë Demokratike të Kosovës. Megjithatë ky moment ka ardhur dhe është shndruar në përgjegjësi që nuk ka qenë as e drejtë e as e mundur që t'i iket. E këtu ku jemi sot e ndjej për obligim t'ua them fillimisht dy gjëra. Unë nuk po kërkoj thjesht një mandat, por po e kërkoj besimin tuaj. Nuk po kërkoj të bëhem thjesht udhëheci juaj, por i parin mesin e të barabartëve. Nëse fitoj besimin tuaj, për PDK-n bashkë me gjuve të gjithve, do të bëj gjithçka që duhet, që ajo të rikthehet aty ku i takon. Si partia më e fuqishme dhe me vizionin më të qartë për vendin, si adresa e parë politike në Kosovë. Kjo shtëpi e çlirimtarve, intelektualve, patriotëve e vizionarve do ta nisë një kapitull të ri siç i ka hije, duke respektuar pafundësisht kaluarën, të tashmen dhe kontributin e secilit, por gjithmonë duke shikuar kohë ardhmën. Të nderuar delegat, në mbi dy dekada aktivitet politik të PDK-s, kur nuk kemi qenë më të goditur politikisht se sot. Ish kryetari ynë, presidenti Hashim Thaçi, një njeri që ka shënuar epokë historike, me cilin kemi rrugtuar dhe jemi krenuar. Si dhe kryetari ynë, Kadri Veseli, një njeri që e ka mbajtur atë epokë si mision, me cilin kemi qëndruar e jemi përpjekur bashkë, sot padrejtësisht po përballemi një proces gjyqësor mbi pretendime të pabaza. Nuk bëhet fjalë vetëm për dy lider të PDK-s, po bëhet fjalë për dy lider të Kosovës. Sepse le të thotë kush çka të doj. Por pa këta lider, nuk do të kishte shtet Kosovës as në kohën kur kemi dashur ta kemi, as si kemi dashur ta kemi, e as si duam ta kemi në të ardhmen. Sepse edhe çlirimi dhe pavarësia jonë, edhe ndryshimi i madh politik, social e ekonomik, janë të lidhura dhe edhe me emrin e tyre, e nuk do të zgjidhen kur. Sepse këtë e ka volosur historia e ushtrisë lirimtare të Kosovës, historia e pavarësisë, historia e shtetë ndërtimit, e historinë e Kosovës, si që kanë thënë edhe Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, nuk mund të rishkruaj askush. Prandaj jo vetëm që jemi lënduar si parti politike, por jemi lënduar edhe si vetdije politike, edhe si vetdije kombëtare, edhe si vetdije shtetërore. Megjithatë edhe vetë shembulli i tyre na edukon që të besojmë në drejtësi të paanshme dhe të presim lirimin e tyre sa më parë, sepse jo vetëm që na duhen neve dhe familjeve tyre, po i duhen shtetit, shoqërisë dhe mbarë Kosovës. Të nderuar pranishëm, nuk ka asnjë dyshim se një prej faktorëve që na ka mbajtur së bashku dhe na ka inkurajuar të mos ndalemi pas nëntorit të kaluar, kur PDK u goditën, ka qenë pjekuria politike e profesorit kryetarit ndëtyr Zotit Enver Hoxhaj. Ai e meriton respektin ton të thellë. Zoti Hoxha e meriton respektin ton të thellë e të pamohushëm për peshën që ka mbajtur mbi supën këtë periudhë kaq të vështirë.
Meriton respektin tonë dhe për atë shka përfatëson politikisht për PDK-n. Një intelektuali për masave evropiane, një politikani profili të lartë, një qeveritari sukseshëm dhe një mik nga i cili kemi mësuar gjithmonë e vazhdojmë të mësojmë. Nëse ka diçka për cilën unë do t'ju kërkoja sot një duartrokitje të fortë, ose edhe një duartrokitje të fortë, do t'ishte pikrisht për të nderuar profesorin Hoxha i cili në momentet më të rënda u doli për ballë vështirësive dhe na inspiroi të qëndrojmë së bashku në sfida. Respekt pa fund, profesor Hoxhaj. E kishim vërtet për nderë të jemi pas teje në këtë periudhë as pak lehtë. Të nderuar delegat, unë qëndroj si kandidat për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës para jush, duke besuar në ju e duke kërkuar besimin tuaj. Por para se të vim aty, dua të përgjigjem në disa pyetje që na prekupojnë gjithëve. Kush është PDK-ja dhe çfarë PDK-ja duam? Partia Demokratike Kosovës në ADN-n dhe origjinën e saj e ka ushtrinë qlirimtare të Kosovës dhe kauzën e saj të drejtë për liri e pavarësi. Është krenari, është dinitet, është identitet me cilin jemi krenare, duhet krenohemi gjithmonë. Partia Demokratike e Kosovës është partia e gjithë njerëzve të Kosovës, e qlirimtarve, veteranve, mësuesve, profesorve, mjekve, infermierve, intelektualve, artistve, sportistve, bujqve, mërgimtarve, të gjithve. Është partia e grave dhe burrave, e trejave, e trinjve, e të gjithve që punojnë dhe jetojnë ndershëm nga djersa dhe mundi i tyre. Është partia që na ka takon të gjithve, që veprëm për gjithë, e të gjithë së bashku brenda PDK-s punojmë për Kosovën që e kemi synuar e që synojmë ta kemi. Partia Demokratike e Kosovës është edhe partia e ideve, e kauzave dhe projekteve të mëdha dhe që i mundëson realizimin e tyre. Kjo ka qenë, është dhe do mbetet e tillë si para meje, si me mua, si pas meje, pavarësisht se a jemi në pushtet, në opozitë, a jemi para zgjedhjeve apo pas tyre. Partia Demokratike e Kosovës është partia që ka bërë transformimin më të madh në historinë e Kosovës. Bashkë asgjë e qëndrushme, e madhe dhe e rëndësishme në këtë vend nuk është bërë pa PDK-n. Nëse ka pasur zhvillim, investim, arsim, rritje të mirëqenies së ekonomisë, kjo ka ndodhur më së shumti në qeverinë në periudhën e qeverisë që son mes viteve 2008 dhe 2017. Ky është rrëfimi ynë i vërtetë dhe këtë e dinë qytetarët. Dhe ne nuk do të lejojmë që këtë rrëfim ta shtrëmbrojnë dhe ta arsojnë të tjerët, sepse është i qartë si drita, i matëshëm, i prekshëm, real dhe diçka që e ka përjetuar se cili nga qytetarë tonë. Edhe pse sot për fatë keqë gjitha këto arritje, por rezikohen me qëllim të keqë nga mentaliteti mohuz dhe më smirnjohës i qeverisës aktuale që për rezikon edhe vetë perspektive në qytetarit dhe të shtetit tonë. Të nderuar praneshëm, se si duhet të operoj sot Partia Demokratike e Kosovës mbi këtë situatë politike, duhet të flasim hapur për disa gjëra e të mendojmë nga ardhmja. Ne sot jemi në opozitë. Përveç atyre që i thash, kanë qenë edhe gabimet tona që i kanë kontribuar kësaj situatë. Ndoshta s'kemi mundur ta lexojmë drejt sakt kërkesën e disponimit të votuesve, prandaj edhe në dy palë zgjedhjet e fundit nuk e kemi marrë mjaftueshëm shtetin e tyre. Reflektimi është i domosdoshëm, sepse nuk mund të vazhdojmë edhe më tutje krejt njëjtë. Në këtë pikun e di dhe besoj që pajtohemi të gjithë. Kështu si jemi sot, nuk mjafton për të rikthyer aty ku dua, por ne qëllimin e kemi për të rikthyer në ballë të qeverisës dhe udhëheqjes së shtetit tonë. Prandaj, është e nevojshme që të çlirojmë gjithë potencialin tonë të brendshëm, por edhe të hapemi. Duhet të hapemi. Duhet shohim se cila është demografia politike e qytetarëve të Kosovës në mënyrë që ta rikthejmë edhe besimin e tyre.
Ne duhet a rikthejmë mështetjen e grave dhe trinve që nuk e kemi si në kaluarën. Por nuk thet mështetja e tyre dhe askujt një kategorie tjetër shoqërore nëse ne nuk jemi ofër tyre. Tua kuptojmë ambicjet, kërkesat, nevojat, pritjet dhe zgjidhjet që ju duhen. Mund duket si diçka e vështirë, por për PDK-n e pamundura nuk ekziston dhe unë besoj fuqishëm në këtë. Veç na duhet unitet vendosmërie për kushtim që së bashku ta nisim një agjendë të tillë. Prandaj duhet të hapemi dhe të çlirojmë potencialet tona të mbrëmshme. Dhe kur po flas për trit, nuk po flas vetëm për moshën. Po flas për një kombinim gjeneratash që më së afërt e kupton se çfarë drejtimi duhet marr PDK-ja në mënyrë që të jetë adresa e parë për secilin qytetar. Dhe hapja jonë është një prej shtyllave kryesore me cilat unë mendoj të rrugëtoj në krye të PDK-s. Së dyti, përveç ndryshimeve të nevojshme në strukturën e përfaqësimit të shoqërisë sonë, ne duhet të profilizohemi edhe në rrafshin ideor. Qytetarët e Kosovës, para gjithash në mështetësit dhe votuesit tonë, duhet të mësojnë dhe të kuptojnë drejt se kur flasin për partinë e tyre për PDK-n, po flasin për një parti që angazhohet për mundësi të reja dhe të barabarta, për hapjen e mundësive për individin, për familjen, për republikën, për zhvillimin ekonomik që administrohet nga qytetarët për interesin e tyre, për një trup politik shtetëror ku pushteti është i kufizuar, i ndarë dhe i kontrolluar nga ligji, ku barazia para ligjit është morali që i manë në kamb institucionet tona, një parti që mbi të gjitha çmon vlerat dhe dinitetin e njeriu, që beson në barazinë e shanseve dhe në lirinë e zgjedhjes, që angazhohet për një shtet që shërben e që nuk shërbehet, për një shtet drejt ku ligji është mundësi, jo vetëm kufizim, ku zyrtari e qytetari u nënshtrohen rregullave të njëjta e ku privilegji i pamerituar nuk ka vend, ku asnjë rajon, as qytet, as fshat, as lagje nuk mbetet mbrapa nga mundësi që i krijon shteti dhe shoqëria jonë, dhe ku qytetarët, të reja dhe trinë, gratë dhe burrat, jo vetëm që kanë mundësi të zgjedhin e të zhvillojnë potencialin e tyre, por edhe të jetojnë shëndetshëm dhe të kenë jetë cilësore. Për të rikthyer, ne kur nuk duhet të harrojmë kush jemi, por duhet që edhe transformohemi në atë që duam të bëhemi, në atë që do të na rikthej si bindje politike të qytetarët e Kosovës. Për të arritur këto, unë jam i vetëdijshëm se kemi shumë punë. Por unë besoj në Partinë Demokratike të Kosovës dhe në secilin prej jush sot në këtë sallë dhe në secilin votues të mbështetës tonë. Në ata që janë e ata që do të vinë tani tutje për të ndarë rrugëtimin bashkë me ne drejt fitores. Sot na duhet një front më i gjerë për betejën politike. Nuk është koha që disa prej nesh t'i kemi nga 2-3 pozicione. Aty ku jemi duhet t'a japim maksimumin. Dhe duke bërë më shumë, duke u bërë më shumë, arrim suksese më shumë. Na duhet të koncentrohemi e të përkushtohemi që t'a bëjmë më të mirën aty ku jemi, pa e pasur domosdoshme të jemi gjithkund. Sot betejë ndoshta kryesore është në kuvendin e Kosovës. Andaj, në bindjet e mia, në vizionin tim, deputetët duhet ta kenë tërë vëmendjen dhe angazhimin e tyre vetëm në kuvend, derisa kryesia e partisë duhet të jetë trup ekzekutiv i përbërë nga zyrtarët e partisë që nuk kanë angazhime tjera institucionale në këtë fazë. Unë aspiroj të ndërtoj një kryesi të re, jo vetëm me njerëz të ri, por me ata që janë rritur organikisht në Partinë Demokratike të Kosovës tash e shumë vite. Me vajza e djemë të PDK-s, me cilët kemi filluar shumë kohë më parë rrugëtimin tonë politik, e që sot janë gra dhe burra të gatshëm për të marrë përgjegjësi udhëhecë. Duhet ta formojmë dhe kabinetin për qeverisje të mirë, për ta formësuar vizionin tonë për qeverisjen e ardhshme për një Kosovë më të mirë se kjo që kemi sot. Vetëm duke çliruar dhe mobilizuar gjithë potencialin që kemi dhe duke shtuar atij vlerë me njerëz që do të na bashkojnë, ne mund të rikthejmë Partinë Demokratike të Kosovës tek fitoret e mëdha. Vetëm kështu dhe gjithë së bashku do ta vëmë lëvizje këtë projekt të ri politik
aq të nevojshëm për ne, por edhe për Republikën e Kosovës. Nëse e marrë besimin tuaj, zotohem se nuk do t'ju lëndoj e asa na shkaloj me qëllim apo patë. Unë besoj në meritokraci dhe në konkurrencën edhe brenda nesh. Politika është e mirë kur e ndryshon shoqërinë dhe jetrat e qytetarëve për të mirë. Por shpesh ajo ndryshon edhe politikanët. Unë do të mbetemi njëjtë. Do të vazhdoj. Do të vazhdoj të jem i hapur me secilin dhe bashkëpunues me të gjithë. Do të përfiqem fort jem familjari i përkushtuar, shoku besnik dhe bashkëpunëtori korrekt. Për këtë pres edhe ndihmën tuaj në këtë rrugëtim të përbashkët, andaj na prift e mbara e dalshim faqebardh bashk për Partinë Demokratike të Kosovës e për vendin tonë Kosovën. Ju faleminderit. Faleminderit, kandidat i nderuar. Unë du të falenderojmë mediat prapë, ne të vazhdojmë me punë dhe do të juftojmë prapë këtu. Shikues të nderuar, do të ndjekim në vazhdim disa nga fjalimet e zyrtarëve të PDK-s të cilat janë para konventës 10 të PDK-s, ndërkaq do të rikthehemi sërish në studio. Vështësia në cilën ndodhemi për shkak të një imponimi që është bërë nga jashtë, duke mbetur pa lider ton këtu, secilin prej nesh na obligon që të jemi më të vëmendshëm për të tashmën dhe të ardhmen. Dy themeltarë dhe frymëzuesi, jo vetëm të Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe të Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, presin këtë nga ne. Dhe sot, sado që e tashmja është e vështirë, PDK-ja sërish e shet e armë. Një PDK-ja fort që rikthehet aty ku meritohet. Aty ku e presi qytetarë, sërish, do t'jetë urë që e lidhë Kosovën me të armën më të mirë. Jam i bindur që kryetari dhe presidenti do të kthehen fitimtar dhe faqebardh, sepse lufta jonë ka qenë drejtë, ka qenë pastër, dhe ka qenë luftë e cila ka pasë mbështetjen e gjithë botës demokratike. Ata do të kthehen pranë familjeve të tyre, ata do të kthehen edhe familjes sonë politike, Partisë Demokratike të Kosovës. Sikur se kthehen heronjët në legjendat e moshme. Ne miqët dhe bashkëpunëtorët e tyre, që kemë luftuar gjatë së bashku, në faza më jetike dhe më kritike për vendet, jemi shumë krenarë me ta. Ne bëjmë përpjekjet që përmes kësaj konvente, të hapën partin, të ndryshojnë partin, nuk ka pozita me tapi në parti, po për te hapjes njëzore ripërtritjes, mendoj që Partia Demokratike e Kosovës duhet të hapët dhe në planin përbajtësor, ndaj ideve, ndaj propozimeve, ndaj shqetësimeve të qytetarëve. Dhe këtë mund të bëjmë vetëm në një bashkëbisedim me qytetarë, të cilët ne duhet të ndëgjojmë. Jam i sigurt që Zoti Krasniqi e ka përgatitjen, e ka vizionin dhe i ka të gjitha atributet për të qenë një lider i ri i Partisë Demokratike të Kosovës,
nëse delegatët e konventës vendosin që kjo të ndodhë me që është në dorët të delegatëve dhe pa konfirmimin e delegatëve do të ishte pagës e pa drejtë që unë bëj rezultat shpallet të rezultatës që dorë. Si Parti Demokratike, unë është mëjë shumë pluralizmin e mendimeve, kritiken, sugjerimin. Sa ma brutale që është, aqë ma i mirë i bjenë Partisë Demokratike Kosovës, por nuk pajtohëm ata cilët shpeshe po kritikojnë PDK-n nga mranda, kanë hu vazhdimisht në angazhimin e ty në politik dhe po i përdorin mediat ka njëherë si përpjekje për promovim. Po ka mirë kuptim plot. Kjo është një konvent e jashtë zakonshme imponuar nga... Shikojse ndërruar, do të lidhemi sërish tani me konventën e PDK-s, ku si duket deklarat do të ja pa Belar Tahiri. Ta ndjekim. A shkojmë? Hajde, falënderit shumë, ndërruara media. Tashmë jemi në procesin ku Partia Demokratike, delegatët e kësaj konventet dhe zgjedhore do të hynë në fazën e zgjedhjes sekretarit të ri të Partisë Demokratike të Kosovës. Konventa do të vendosë në këto momente në rast se do të shkojë me votim të mbyllur, pra të fshehtë apo në votim të hapur. Statuti i Partisë Demokratike të Kosovës e lejon që në momentin që kemi vetëm një kandidat, pra votimi shkojë i hapur dhe tashmë jemi në momentin ku do të vendoset dhe jemi në përfundim të këtij procesi dhe besojmë që pas pak minutave Partia Demokratike e Kosovës do ta ketë kryetarin e saj të ri që do ta udhëhej për mandatin e ashëm. Pyetje? Po, do t'ju tregojmë për pak. Tash jemi pikërisht në atë proces ku është diku duke u diskutuar. Ne jemi të obliguar, me qenë se kemi vetëm një kandidat, t'i pyesim delegatet e konventës se si duan të votojnë, në votim të fshehtë apo të hapur dhe pastaj me votë do të vendoset procesi pra se si do të shkojë ky votim. Urna? Nuk zgjidhet kryetar. Normalisht, atëherë është një proces tjetër i votimit i ri që do të vendosë kryesia punës se si do të shkojë. Atëherë, s'po shoh diçka tjetër, faleminderit dhe do të pas pak do t'ju drejtoj. Faleminderit. Shikues të nderuar, sa po ndoqëm deklaratën e Abelar Tahirit, i cili na informoj se si do të shkoj votimi dhe, që së shpejti do të bëhet zgjedhja kryetarit të ri të PDK-s. Ndërkash tani kam në lidhje të drejt për drejt edhe kolegun Besian Beja. Besian, ta kalë lidhjen. Besian, ta kalë lidhjen. Në fakt, pastaj deklaratë që e dha shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, realisht edhe ai e la indirekt të nënkuptohet pra që preferenca e delegatëve është pra që të shkohet në një votim të hapur, pasi u shpreh që brenda pak minutash Partia Demokratike e Kosovës do ta ketë kryetarin e ri, i pyetur pra nëse nuk merr numrin e mjaftueshëm të votave, zoti Tahiri tha që do të ketë pastaj nevojë që të shkohet në një proces pra që nga fillimi, por që në bazë të asoj edhe që ka tha zoti Tahiri, por edhe asoj që kemi realizuar intervista me zyrtarë të lartë të PDK-s gjatë gjithë ditës, mund të nënkuptojmë pra që zoti Mimri Krasniqi e ka pra shumicën e votave këtu në kongresin e 10 të kësaj partie. Aktualisht pra brenda po vendoset për mënyrën se si do të votohet, në votim të hapur apo të mbyllur, dhe posa të vendoset pra pastaj mund të themi që procedurave të mbështojt drejt fundit, pasi që pas votimit të kryetarit të ri, mund të ketë një adresim për media nga kryetari i ri për dekresën që se vetëm a i zgjedhët dhe kjo konvente për dekresë dhe shpallet e mbyllur. Ajo që mund të thejmë është që pas zgjedhës e kryetarit dhe tjetë prashë më rëndësishme edhe fakti që dhe të ketë një kryesi të re të për dekresë. Ka posu shumë raportime për emrat të ndryshëm, zonja Vlora Qitaku, zotri Ken Cakaj, por që deri më tani nuk është asgjë konfirmuar. Ne do të jemi këtu, do të vazhdojmë të presim se çfarë do të ndodhë dhe pa tjetër se do t'i mbajmë të informuar shikuesit tanë. Gjatë gjithë ditës kemi realizuar intervistat të ndryshme. Në fjallin e ti, realisht që zoti Mimri Krasniqi e mbajti para delegatëve të Partisë Demokratike të Kosovës, u shpreh që synon në marrin e partisë, pra jo i vetëm, por synon të jetë vetëm njëri nga ata që do t'u dhejsh, pasi u shpreh se është ekipi ai që e bën PDK-n
më të fort, edhe Mimri Krasniqi, sikur edhe folësit e tjerë, pra në pjesën e parë të konventës, vlerësuan që ky është një moment, ndoshta jo i lehtë për PDK-n, pasi që po hyn në një proces zgjedhor në kohën kur kadri Vesili Dhashi më tha që po mbohen të arrestuar nga gjykata speciale. Në fakt, Mimri Krasniqi edhe në fjallin e ti, pra në detimin e programin që është palusi para delegatëve, tha se PDK-ja du tjetë e fort, pasi, si që thaj, pra po balafaquet me një qeverisje ju të drejt dhe ju të mirë nga levizja dhe të vendosje, kështu që u shpre që ne vitet një PDK-ja e fort në mënyrë që të jetë një opozita dhe me fort, pra dhe që t'i bëj balë kësaj qeverisje që Zoti Krasniqi e vlerësoj se nuk është në rrugën e dur. Ka që për momentin nuk lëdoja ta zgjasë më shumë dhe po presim realisht vetëm të kemi njoftime nga brenda se si pra do të votohet në mënyrë të hapura po të mshëft dhe pastaj të kemi ndo një lloj adresimi pra nga kryetari i ri. Faleminderit Besian për gjitha këto informacione, pra ashtu si shpo e shojmë konventa apo dhe këstani për momentin është duke u mbajtur me dyer të mbyllura, po shkëputëmi për disa momente dhe sa po të kemi informacione dhe para do të rilidhemi sërish që t'ju mbajmë të informuar.